Mbi 70 punonjës të biznesit Fason të angazhuar në fabriken e prodhimit të këpucëve FG Shoes në Shkodër kanë protestuar të mërkurën kundër ndalimit të shumës prej 10% që u është bërë në pagën e tyre. Ata tregojnë se justifikimi i vetëm që kanë marrë nga drejtuesit e kompanisë është se ndalesa ka ardhur pasi një sasi prodhimi rezultoi me defekt. Kena dolë këtu për një arsye se ne na anor 10% e rrokës gjoja për këpucë që janë me defekt. Mu nuk më interesan këpuca me defekt për deri sa ka kalu kontrolori, për deri sa ka kalu teknologu. Unë e përsesoj se na kanë morë rrugët, na kanë nolë lekë në rrugët që kanë morë këtë rrugë. Hera por ashtë qëtë, po më voret nuk e dim ne se thojnë për festa, ju qesim lekë mrapa. Po ne nuk kena marr lek mrapa mo. Kam hita 3 vjet këtu, 15 ditë nuk kam marr alo. Ai nuk del me fol me neve këtu, as nuk del jashtë. Thuajn hajde në mran. Me ik mran gjysa punëdorëve janë me hallë, ndoshta i rrin, ju rrin menen. Punoj në fabrikë Femi Golemi afërsisht 4 vite. Edhe ne na bën kena lesa e pogs. Ta thonë 10% kanal për çdo muaj. Edhe rroga nuk rritet mbas kontratës si duhet më rrit për çdo vit. Duhet më rrit 1%, ne na e kanë ul në disa paga. Punëtorët denoncuan edhe format e shumta të diskriminimit që është bërë gjatë punës në fabrikë. Rreth 100 punonjës janë pushuar nga puna muajt e fundit, të cilët sipas tyre janë zëvendësuar me minore në shkelje flagrante me kodin e punës. Ne punojmë ka 9 orë, ora 9 paguhet njësaj se orët e tjera, që nuk lejohet i herë. Punojmë një dile, paguna po njësaj. Festat nuk na i paguajnë. 15 ditë nuk na japin kurrë. Ka pas minoren, ka pas se merr sezonala ky edhe i merr minoren 5 muaj 17 vjeça, edhe nuk i siguran. Kur vin sigurimet i mshej. Banjon bodruma. Neve na intereson me mënallon lekun si e meritoj. Nuk na intereson as si tjetër. Edhe me na bëj drejt se si barabarta, mos me bëj gjona si sa është lejuar me i bë për njerëzit. Neve që na ato normal si nëse na hekun prej punës, se nuk është se na mojnë në punë, po neve kena dal për me thon dy fjalë se na ka ardhur shpirtin më e tunës. Kena punu me mish me shpirt me 60 gradë temperatura me në përfura ku punojmë edhe kanë guximin analin. Ndërko, drejtuesit e kompanis refuzuan kategorikisht që të komentojnë akuzat e punonjësve. Një pjesë e madhe e punëtorve të biznesit Fason punojnë me urare të zgjatura dhe në kushte as pak të përshtatshme pune. Rritja e numrit të bizneseve që ushtrojnë aktivitetin e tyre në fushën e fasoneris është parë si inkurajim për rritjen ekonomike dhe shtimin e numrit të punësuarve. Por nga ana tjetër këta të fundit janë ankuar për pagat e ulta dhe kushtet e papërshtatshme në të cilat punojnë.